Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Marrin fund thjeshtë themet e bashkimit të Donaldit me Bora Zemanin. Semja e UPA-i ka konfirmuar ribashkimin e Borës me Donaldin pas disa muajsh që ky lajm vlon kudo. Deri sot asnjëra palë nuk ka folur rreth bashkimit të tyre, por si duket ja kanë lënë semit të vërë pikën. Këngëtara e njohur që mund të themi lirisht që ishte lëbuese më e madhe kësaj lidhjeje, ka publikuar një fotografi bashkë me Donaldin dhe Borën. Shok për gjithmonë, ka shkruar ajo sipër fotos realizuar në Sunny Hill Festival, duke konfirmuar kështu bashkimin e Borës dhe Donaldit.